Jemi në intervistën e mbrëmjes, më lejoni t'ju uroj mirëseardhjen Petrit Vasilit, kryetari i grupit parlamentar të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Mirëmbrëma, zoti Vasili. Mirë se vini në studio për diskutuar vendimin e sotëm që bët në mbledhjen e përbashkët që patët në selinë e Partisë Demokratike. Vazhdon mosbindja civile apo do të ktheheni në parlament? Besoj ka një keq kuptim të madh, se e kam parë në disa media të tjera, fatkeqësisht media të cilët kanë një afinitet shumë të madh për qeverinë, pavarësisht nuk ka asnjë të keqë zgjedhje e tyre, nuk ka pas asnjëherë një bojkot parlamentit. As nuk është deklaruar dhe nuk është zbatuar një. Nga që nuk ishit tenjten e kaluar atje, në kuvend. Tenjten e kaluar nuk kemi qenë për shkak të një aksioni politik të një dimensionit të madh. Dhe sigurisht ky obligim politik na bënte që të mos ishim atje. Dhe kjo ishte një qëndrim shumë korrekt nga ana ynë. Ka ndodhur që seanca e parlamentit ne kemi kërkuar tenjten e shkuar, ndonse mediat nuk i bën një hon, edhe kjo prap punë e tyre. I kërkuam kryetarit të kuvendit. Po pikërisht jo për të mos bojkotuar, por për të vazhduar seancën. Nuk u pas, sepse ky parlament përfundimisht ka vdekur nëpërsa tek integriteti i tij politik, pasi ne kemi shtyrë seancat e parlamentit dhe vetëm se kanë pasur deputetët planifikuar, grupet deputetësh për të bërë edhe ekskursione turistike etj. Por ata kanë pas favorin, kanë qenë deputet maxhorancës dhe çdo gjë e tyre mund të pranohet nga kryetari i kuvendit, i cili praktikisht është një instrument i tyre. Kurse në rastin konkret, kjo ishte qasja. Pra, nuk ka pasur një bojkot parlamentit, nuk ka një vendim të tillë. Do të vazhdoj të ndiqet veprimtaria parlamentare, sigurisht me temp të lartë, dhe patjetër pa zberur për asnjë çast aksionin kapilar i cili është tashmë në sy tuaj. Cili është vendimi politik që keni marrë për aksionin që do të ketë nesër në parlament? Ka informacione se mund të ketë tension nesër, të shkaktuar nga opozita? Këto informacione për fat keq vijnë nga teknologjia kryeministrore e dezinformimit për katës. Do jemi atje për të thënë fort tërë ato që mendojmë, sigurisht për të mbajtur një qendrim shumë të rrept ndaj atij raporti që ka krijuar kryeministri i Shqipërisë për fat keq me sallën e parlamentit, ka përdorur një fjalë poshtrues ndaj të tërë shqiptarëve, jo ndaj opozitës. Në mënyrë shumë të shëmtuar është mbrojtur nga Byroja e Kuvendit, praktikisht kjo gjithë instrumentet parlamentar të tillë janë, Byroja e Kuvendit mbron Edi Ramën kur krahason në mënyrë vulgare popullin e tij, kanë me veri ta përmend. Mbron dhe nuk i heq imunitetin ministrit të brendshëm. Këto standarde ekzistojnë në Shqipëri, për fat keq ju keni parë që policia procedon edhe burgos ata që edhe deputet ka proceduar për çështjen e rrugëve, ndërsa kur u bllokua rruga te Kuvendi i Shqipërisë në ditën që do të hiqej imuniteti, diskutoi heqja e imunitetit ministrit brendshëm, ish ministrit brendshëm, dhe pati edhe kolegë tuaj që u ofenduan nga protestuesit, nuk u procedua askënd, sepse ata kishin misionin që po mbronin një ish ministër të qeverisë dhe deputet maxhorancës. Pra, kemi përfundimisht një shtet i cili është pak të quash policor, është një shtet vulgar në sjelljet e tij, arrogant, refuzues, i cili nuk priret më në hullita apo shinat e ligjit, por ata që janë të tillë, janë preferuar dhe mund ta shkelin ligjet dhe mund të bëjnë ç'duan, të tjerët janë armiqë dhe duhen goditur fort. Sepse këto që unë po përmend janë ngjarje dhe fakte të cilat kanë ndodhur pikërisht tu në syt tuaj. E kuptoj. Për ata që nuk kanë agjenda kryeministrore dhe nuk kanë shqetësime që vijnë nga qeveria, vazhdon mosbindja civile e opozitës? Sigurisht që vazhdon. Si do të shprehet ajo? Do të ketë aksione të tjera si ai i bllokimit të rrugëve, i protestës biznesit vogël? Edhe bllokimi i rrugëve, edhe protesta për biznesin e vogël, edhe protesta e madhe në rrugën e Kukësit për taksin e tarifën, kanë qenë të gjitha protesta të cilat janë udhëhequr, janë organizuar, kanë qenë ndërtuar edhe në mënyrën e funksionimit të tyre nga qytetarët. Ne kemi kryer detyrën tonë për t'i mbështetur shumë fort ato, sepse është një detyrë e natyrshme të cilës po t'i mungojmë, sigurisht i kemi mohuar vetes tonë ekzistencën. Në qoftë se do ta bënim, dhe unë jam shumë i lumtur që ka një ndjeshmëri kaq të fortë qytetarë ndaj një keq qeverisje e cila sigurisht ka kaluar për masën, pasi sistemi i taksave është bërë sklavërues, ndërkohë që të ardhurat bien gjithmonë më shumë, dhe kjo ka bërë atë që ne un kam pasur mundësi ta diskutoj edhe në studio të tjera, emigracionin dramatik, po aq më keq akoma emigracionin tragjik, në mënyrë të veçantë të rinjve nga 7 deri në 17 vjeç. Kjo besoj e shoh që media nuk do të qëndroj fort në këtë gjë, po unë po
jam i lumtur që ma jepni këtë mundësi ta marr përsëri, emigracioni 7 deri 17 vjeç do të thotë fëmijë që nuk kanë arritur akoma as në moshën e adoleshencës, të cilët ende në rrugët e Europës dhe ku do gjetë në përbot, dhe i nështrohen 4 elementeve të frikshme: pedofilis, trafikut të organeve, kthimit në spaçator, droge dhe njëkohësisht në baby killer. Këta janë fëmijët dhe të rinj edhe shumë. Ky emigracion nuk filloi në këto 6 muajt e fundit, as një vit në fund. Është për të qenë korrekt me ju dhe me opinionin publik, për herë të parë ky emigracion, dhe Shqipëria është në vendin e parë, për herë të parë në këto 5 vite, sipas jo raportimeve të opozitës. Se deri një vit më parë keni qenë dhe ju në qeveri. Ju lutem. Nuk janë raportimet e opozitës. Këto janë raportimet e institucioneve ndërkombëtare. Është mbaron vërtetaj, vetëm se ju keni qenë pjesë e bashkëqeverisjes. Emigracioni është tragjik, i jashtëzakonshëm, një plagë për Shqipërinë, dhe Shqipëria udhëhiqet nga një kryeministri i caktuar i cili ka prej 5 vjetësh dhe mban gjithë përgjegjësinë politike nga fillimi deri në fund procesit. Në analizën që bët ju besoj në LSI, protesta për biznesin e vogël për TVSH-n, ishte sukses apo dështim? Sepse pati edhe nga ato biznese që nuk e përqafuan thirrjen për të bërë protestë. Besoj që duhet ketë një miopi shumë të tragjike, besoj, kushdo që do të diskutonte çështjen sukses apo dështim. Pati një demonstrim shumë të qartë dhe evident, si asnjëherë nuk keni dot ju në rekordet tuaja të 20 vjetëve të fundit, një veprim të tillë qytetar të këtyre dimensioneve. Pati normalisht biznese të cilët nuk u mbyllën, të cilët kanë denoncuar edhe jashtë kamerave tuaja, pasi prezenca e kamerave tuaja është e dobishme, me thënë drejtën, për të informuar, po për fat keq është kthyer në një dënim në fushë të hapur për shumë biznese, të cilët pastaj plaçkiten nga tatimorët, nga policia bashkiake, po dhe nga ca trima që janë të pa identifikuar, që përpiqen që bëjnë lojën e partisë në pushtet. Megjithatë, duhet dini gjë që Farfuria i ka kërcënuar një lloj dhe ata, dhe brengosja e tyre dhe revolta e brendshme është shpaqe fort se ata që i mbyllën bizneset. Të kthehemi pak tek seanca ditës së nesërme. A ka një plan, a ka një aksion të mirë studiuar? Ju tha do të qëndrojnë fort. Çfarë do thotë kjo? Do të qëndrojnë fort, siç kemi qëndruar në gjithë seancat e tjera. Po çfarë do thotë? Me fjalime, me qëndrime, me argumente shumë të forta dhe me refuzues ndaj mënyrë të veçantë, ndaj ngjarjes shumë të rëndë pa precedent. Unë shikoj që kam... Në media është raportuar që do të ndalohet Rama të hynë kuvend. Fal. Do të ketë edhe ndeshje për plasje fizike. Po do të kthej përgjigjen time, mos u shqetëso. Problemi që ndodh këtu. Unë kam parë që ne ngrëm vazhdimisht, dhe unë jam shumë i tonalizuar dhe personalisht, po dhe gjithë opozita ta bëj, ndonse një pjesë e mirë, me pasqyrimit tërësor mediatik, përpiqet të minimizoj turpin e Edi Ramës në sallën e parlamentit. Unë bëj pjesë në ata shqiptarë, si kushtet mjaft opozitar, po dhe mjaft qytetarë tjerë, cilët nuk janë fare pjesë opozite për partive politike, që kam neveri të mendoj që në sallën e parlamentit kryeministri i Shqipërisë ka poshtruar popullin e tij. Sado që mediat shqiptare të rrinë, të bëjnë sikur e harrojnë, dikush kam dëgjuar në një media tjetër thotë, po se Edi Rama kështu është, ndërkohë që është kryeministri i Shqipërisë. Pra, njëri që flet në mënyrë të poshtë ndaj popullit të tij. Kjo është një çështje e madhe, e cila është një raporti midis një parlamenti të dalë nga popullit, një kryeministri që votohet në sallën e parlamentit dhe që e poshtron dhe flet në mënyrë vulgare ndaj popullit të tij. Kjo është e papranueshme dhe nuk ka në rekordet e 25 vjetëve dhe në ditët më të tensionuar të parlamentit shqiptar që të jetë ndodhur të jetë thënë një fjalë e tillë për popullin shqiptar. Domethënë revolta e nesërme e opozitës do të lidhet me fjalorin e kryeministrit apo me tarifën e vendosur për rrugën e kombit? Është prania të gjitha temat në 360 gradë, të cilat janë qofshin koncesionet shkatërrimtare, të cilat praktikisht deri ambasada amerikane foli fort dhe ta të ndalen, ndonse në shumë raste shumë deklaratat ambasadës amerikane jepen dhe rijepen shumë herë, por ka pas një profilaksi, një higjen të madhe të medias shqiptare që mos ta rimarrë këtë deklarat të ambasadës amerikane që tha të ndalin koncesionet. Sigurisht këtu ka një sinkron shumë të mirë të disa mediave me qeverinë, punë e tyre, në fundit është një moment poshtrues për to. FMN-ja ka folur të njëjtën gjë, praktikisht për koncesionet janë të tilla, taksa e rrugës kombit është një taks poshtruese, cila i ka vënë klonin midis Kosovës dhe Shqipërisë, taksa më antikombëtare që mund të ekzistojë. Ka arritur deri aty sa gjithë Kosova është në këmbë kundra saj, ndërkohë që kryeministri ka thënë as kam se i pyes fare ata, e ka thënë live, nuk e ka thënë për mua. Njësisht ka thënë dhe s'kan ku të vënë kosovarët se këtu do kalojnë për të shkuar në Durrës. Të tëra këto elemente poshtrueses, njëherëzi të vëshëra për biznesin e vogël. Edhe kjo e kërkuar nga Fondi Monetar Ndërkombëtar të mos aplikohet sepse është e papërshtatshme, nuk është në vendin e dur. Njëherëzi taksat e rritura
si që keni parë, të ujit, takse e pronës, hotelet me 5 yje nuk paguajnë taks prone, çiftet e pensionistëve nga 80 sa vjeçar do ta paguajnë atë taks prone. Dhe besoj që në këtë moment, në këtë moment, me këtë moment sklavërus taksash, të cilat shqiptarët paguajnë pa mërimisht e pa mërimisht, varfërohen, ndërkohë që po institucionet ndërkombëtare thonë që nuk ka rritje të ardhurash, pra gjitha merren dhe shpërdorohen nga të varfërit për të pasuruar oligarkët, ky besoj është një moment shumë tragjik për shqiptarët, cili mund të kapërcehet vetëm vullnetin e tyre të gjithëve bashkë me opozitën që i prinë. Taksa rrugës Kombit për momentin ka rënë pak në qetësi, por do të rikthehet sërish, paktën edhe sipas qendrimit zyrtar të kryeministrit Rama, po negociohet për një reduktim ulje për banorët, po taksa do të rikthehet. Jo, po nuk ka çfarë do të bëni ju kur të rikthehet? Kryeministri ka pranuar që ka gabuar me taksa. Ka gabuar duke mos sqaruar dhe dhënë informacionet e duhura, por ka thënë që taksa do të vendoset. Ka gabuar me taksën, ndërkohë që për shkak gabimit të tij, për gjitha ato sqarimet kuptohet, aja që kupton, kështu që nuk e pse mundoj më shumë se kaq. Për shkak të këtyre gabimeve të njëpasnjëshme, njerëzit sot janë burg. Bile, në mënyrë shumë skandaloze, ju të gjithë keni një fuqi investigative shumë të madhe, po më ka çuditur se si nuk e investigoni që të zbuloni, ju zbuloni gjëra nga më të imtat. Kush kanë qenë ata oficerë policie të cilët kanë shkuar në mes natës dhe kanë arrestuar kuksianët, si në kohën e sigurimit të shtetit? Besoj që ndarja e madhe që ka bërë të dy epokat që ndajnë këtë vend është epoka e para viteve 90 dhe pas 90-s. Edhe ky fakt u pohua nga ambasadori Lu. Shumë pohimet ambasadorit Lu ju merren e rimerren. Po ky fakt tragjik, si mund të rrëmbehen njerëzit në shkeljen më të flagrante të drejtave njeriut mes natës? Tani më duket mua po bini shumë dakord me ambasadorin Lu sot në këtë intervistë. Dhe praktikisht dakord me të. Nuk i kuptova? Është e dyta herë që i referoheni ambasadorit Lu për deklaratat. Qofse gaboj që i referoj ambasadorit Lu, më korrigjoni. Po them, ka ndryshuar diçka në qasjen tuaj ndaj zotit Luse? Jo, shumë e thjeshtë për ta kuptuar. Ambasadori Lu thash këtë ndofta nuk më ndoqet me kujdes. Referohen shumë gjëra të rëndësishme që ambasadori Lu thot. Kurse kur ambasadori amerikane flet për koncesionet, harrohen dhe media i nxjerr në dorë të dytë. Kur flet që arrestimet natën ishin një turpi rënd, një shkelje papranueshme e drejtave të njeriut, këto harrohen. Dhe këtë po them, meqense media i harron këto, unë po i ribjen kujtes dhe sigurisht kam lidhjen sinkron. Në shumicën e përgjigjeve që keni dhënë, keni akuzuar median që se ka bërë punën. Media ka dhënë lajmin e koncesioneve, varet pastaj subjektive, sa mendoni ju që duhet ta jap, sa mendoj unë, sa mendojnë të tjerët. Ka një përcaktim, i cili quhet media është përcaktuar botërisht si pushteti 4. Një pushtet i cili është një anshëm dhe abuziv, është një pushtet i cili fillon të humbas legitimitetin. Po kush e thotë që është i anshëm dhe abuziv? Dhe unë nuk dua që ky pushtet ta humbas legitimitetin, sepse është një vlerë e rëndësishme në këtë moment që është vendi. Në rast se kjo shket edhe rrëshqet rëndshëm në krahun e qeverisë, është në dëm të qytetarëve, jo në dëmin thjesht një politikani apo të një njeriu politik të opozitës. A do të bashkëpunoni përtej situatës klimës së ditës, a do të bashkëpunoni me Partinë Demokratike për zgjedhjet lokale? Përpara kemi disa ngjarje shumë të rëndësishme, të cilat kanë ndërtuar një front opozitar të madh, i cili është në sytë tuaj, i cili ka një vlerë shumë të madhe, jo thjesht dhe vetëm partitë që ndodhen aty, ku nuk ndodhet vetëm LSI-a, Partia Demokratike, Partia Republikane, Demokristiane, Partia Lëvizja për Zhvillim Kombëtar e tjera, por dimensioni themelor i këtij fronti janë qytetarët. Praktikisht të gjitha këto ngjarje shumë të mëdha që kanë shënjuar atmosferën dhe jetën e vendit, kanë qenë pikërisht prirë nga qytetarët. Pra do thot, ideja që ne patëm gjithë bashku për ndërtuar një front të madh opozitar, është një ide që ka funksionuar, besoj, më së miri dhe ka tundur nga vendi një situatë e cila ishte sugjestionuar që të mbaj në kontrollin fiktiv, propagandistik dhe me dhunë e pushtetit. Praktikisht njerëzit e kanë kaluar një situatë tillë dhe gjërat po dalin shumë qarta në dritën e diellit. Kështu që do të jenë qytetarët ata që do t'ju drejtojnë nëse do të ketë një bashkëpunim me Partinë Demokratike. Sigurisht qytetarët do na imponojnë, pasi vullneti i tyre do është, besoj, treguesi më i miri i gjithëve. Kurdo ku qytetarët vjedhen apo tjetërsohet vullneti i tyre, atëherë fillojnë dramat e mëdha politike. A ka një sintoni, një bashkëveprim, bashkëpunim në qasjen në aksionin politik të Partisë Demokratike dhe LSI-s, pasi ju për shembull nuk i bojkotuat komisionet parlamentare, Partia Demokratike i bojkotoi? Nuk është e vërtetë dhe kjo, dhe unë besoj që do përdor studion tuaj që ti shteroj këto spekulime, aq sa do mundem, sepse ata që kanë marrë një urdhër diku, nga një zyrë diku,
që është përballë zyrave të parlamentit selisë kuvendit, sigurisht ata nuk mund ndryshojnë. Nuk ka pasur as tyre qëndrimesh, ka qenë thjesht dhe vetëm impenjim opozitar i njërit. Kemi pasur ne impenjime opozitare, nuk kemi mundur të marrim pjesë në komisione të caktuara. Në të njëjtën ditë ku pati media që raportonin që kishin qëllëndrime të kundërta LSI me PD-n, në një idiotësi mediatike, sepse mediat që zotit kanë dhe kamera, në një njëjtën kohë që thoshin gjithë LSI-ja nuk ndodhet, në komisionin që unë kam nderin të drejtorit të çështjeve sociale, ndodhi deputeti dhe kolegu imi mirënjohur Halim Kosova, që ishte i Partisë Demokratike, sepse tematika ishte e tillë. Që i besoj është koha për të ikur nga ky vulgariteti këtyre cingli-minglit të zyrës informacionit të kryeministrit, hajde të vim në realitetin real si që ndojnë gjërat, sepse ndihmojnë më mirë qytetarët kështu. Dy pyetje që janë aktualitet dite. Besoj keni ndjekur raportin e Freedom House sot në lidhje me një pjesë që është publikuar nga VOA, ku thuhet se zgjedhja e metës president është zgjedhja që në një farë mënyrë zbehu luftën kundër korrupsionit. Ju çfarë qëndrimi keni për këtë? Kam mbajtur një qëndrim publikun sot në emër të grupit parlamentar të Lëvizjes Socialiste për Integrim, dhe kam bërë dhe një pyetje publike, edhe në emër të forcës politike që përfaqësoj, po dhe në emrin tim në llogarinë time personale në Facebook. Dhe kam bërë pyetje, kush ja mbylli syt Freedom House-it, shtëpisë lirive, që nuk pa që liritë e njeriut u dhunuan 25 qershor, pasi ishte vërtet shumë e rëndë manipulimi i opinionit publik, i cili tha ku Freedom House citon që zgjedhjet u zhvilluan të qeta dhe u pranuan nga opozita dhe s'pati asnjë problem. Unë kam qenë kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim në zgjedhjet e 25 qershorit, i kam refuzuar që në 27 qershor, në daljen time të parë publike, dhe mëtej OSB Odiri bajti qëndrim shumë qartë që u shpreh qartë dhe prerë që shitblerja e votës ishte e tillë sa që rrënoi besimin e njerëzve dhe elementet kriminal u përfshin dhe u kandiduan. Njerëzit, një studim i madh i Bashkimit Evropian provoi, ju e keni këta rekordet tuaja, që 20% e votave janë shitur dhe janë blerë. Aq më tepër, pikërisht për zgjedhjet, pati përgjime që cilat janë përcjell gjërësisht nga media juaj, ku ish ministri Brëmshëm akuzohej për përvetësim mbi 20 milion euro vetëm në një dorë për të paguar zgjedhjet. Në raportin e Freedom House-it, që tashmë nuk mund të ketë një emër që shtëpia e lirive, po do thotë shtëpia e fake news-it, thotë që zgjedhjet janë të lira, të ndershme, të pranuara. Këtu ato që unë prura pak më lart nuk janë konsideratat e opozitës, janë konsideratat e OSBE-s, Bashkimit Evropian dhe të partnerëve tanë ndërkombëtar që kanë interceptuar veprimtarinë kriminale ndaj zgjedhjeve. Kështu që çdo gjë që lidhet me këtë raport për fat keq ka një ngjyrë shumë negative dhe është gjyna që pas taksat e taksapaguesve amerikan shpërdoren për të riprodhuar fake news-et, ato fake news-et të cilat u përpoqën dëmtonin dhe presidentin Trump në Amerikë, po e kundërta ndodhi dhe Amerika Besoj edhe Freedom House do ta kishte vënë në konsiderat nëse do të kishte një ankimim në KQZ për vjedhjet të votave këto nga partitë dhe nuk do të votoheshin 7-0, mund të ishte raportuar edhe kjo. Po bie raportin e OSBE-dit. Se s'u bë ankesë nga Lëvizja Socialiste për Integrim në KQZ për deformim votash, për vjedhjet votave. Se s'kam minutazh, e bëjmë një çështje tjetër. Një sekond fundi do ta them këtë gjë. Po në studiot edhe në debat me të drejtuar nga ti, është thënë nga unë, po dhe nga ti, edhe nga tjerë që ke ftuar, që gjykatës zgjedhjeve në Shqipëri ishte OSBE Odiri. Unë citova OSBE Odiri. Mirë, presidenti sot në reagim hodhi dyshime në një farë mënyrë mbi njeriu që mund të ketë ndikuar mbi këtë raport. Keni dieni kush mund të jetë ky dhe madje vetë ofrohej zyra presidencës për bashkëpunim për të gjetur. Së pari nuk jam unë që duhet shpjegoj këtu reagimet e presidencës. Presidenca është një institucion me integritet absolut, është një nivel shumë i lartë i përfaqësimit politik të vendit, pasi përfaqëson një institucion i cili është uniteti i kombit. Dhe sigurisht e kam përcjell këtë deklaratë dhe besoj që qëndrimi shumë korrekt, pasi vërtet ofrimi që presidenta bën për të hedhur dritë mbi korrupsionin vendas, po dhe atë ndërkombëtar, të cilat pasi shkruesit e raportit kush janë shkruesit e raportit? I di presidenca mendon? Besoj presidenca di, pastaj unë pash dhe në mjaft portale që disa nga autorët jetojnë në vende interesante si Kolumbia dhe në portalet që i ushqen kryeministria apo i ushqen presidenca apo në cilat portale e pan këtë?
Portali gjithfarësh, të ndryshëm, cilat duku përgënjeshtruan. Pyetja e fundit. Portalet janë të tilla dhe punojnë mirë dhe të kryeministrisë. Eficiencë shumë. Ka pasur një letër gjithashtu bërë publike sot për arsye çuditshme që u bë sot, në fakt sepse është raporti maj të 2017-s që ish prokurori Llalla ka dërguar në Kongresin Amerikan, ku thuhet se ambasadori Lui ka kërkuar atëherë arrestimin sipas letrës së Llallës të kryetarit parlamentit asaj kohe. Keni ju dieni për këtë kërkesë që është bërë Llallës? Nuk kam dieni, jam njohur sot pikërisht nga ky lajmi, ky fakt, sepse këto ishin fakte, nuk ishin thjesht lajme, pra ishte një fakt i vërtet. Sigurisht jam shumë i çuditur, po unë jam i bindur që natyrisht besoj, nëse do ta çmoj ambasadori Lu do jap shpjegimet e veta, pasi janë pohime shumë të rënda dhe në qofshin të vërteta, vërtet do të ishin tronditse. Besoj që është hera parë që dëgjoni për një kërkesë të tillë? Nuk dua të besoj sinqerisht që këto gjërat janë të vërteta. Sepse them dhe njëherë tjetër, vërtet do ishin tronditse, pastaj shpërdorimi i autoritetit diplomatik dhe të përfaqësimit në këto nivele pastaj do të ishte një vërtet një çështje delikate. Faleminderit zoti Vasili që ishit në studion e lajmeve të Ora News.